Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishni Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Dyshimet për një skem të organizuar të korrupsionit në organizimin e ekskursioneve të maturantëve janë tema e cila do e diskutojmë sonte. Kolegu Bear Mustafa ka përgatitur një reportazh i cili sjell faktet të cilat tregojnë për parregullsi dhe mosprëputhje të dhënave të cilat ngjallin dyshime mjaft të mëdha për keqpërdorimin e tenderimit dhe organizimin e ekskursioneve. Të dhënat e Ministrisë së Arsimit në Kosovë tregojnë se brenda vitit 26 deri në 27.000 maturant përfundojnë shkollimin e mesëm. Sipas një tradite, pjesa më e madhe e tyre, gjatë muajve shtator e tetor, ndjekin ekskursionet në Shqipëri. Një për llogaritje e thjesht tregon se për këto ekskursione shpenzohen rreth 2.7 milion euro, para këto të cilat paguan nga xhepi i prindërve. Edhe pse në vend ka një udhëzim administrativ i cili supozohet se do garantonte që paratë nxënësve të mos keqpërdoren, në teren gjendja nuk është ideale. Në një skem bukur të komplikuar të menaxhimit të tenderimit, Drejtësia në Kosovë zbulon dallimin në çmime e po ashtu pagesa më të shtrejta për kushtet e barabarta, të cilat ngjallin dyshime për keqpërdorime e korrupsion. I tërë dyshimi për korrupsion nis në kriteret e shpalljes dhe përbërjen e komisionit vlerësues. Ky organ përbëhet nga zyrtarët e drejtorisë komunale të arsimit, përfaqësuesi të shkollës dhe përfaqësuesi i prindërve, të cilët gjatë vlerësimit të ofertave caktojnë kritere e nën kritere, të cilat bazohen në disa vlerësime paraprake. Këto vlerësime zakonisht janë ndërtuar gjatë vizitave, të cilat janë zhvilluar në hotelet e Durrësit, e të cilat për mas kriteresh e kanë vetëm syrin e lirë. Në nisje të hulumtimit në kallzo.com, kemi pranuar ankesat të cilat pretendojnë se kompanitë turistike me çmime më të lira nuk janë përzgjedhur për të organizuar ekskursionet. Shembull, në Prishtinë, kompania Shar Travel ka ankesa se tenderi ju dha kompanisë e cila kishte çmime më të shtrenjtë. Apo thënë më shkurt, maturantët e gjimnazit Sami Frashëri paguan nga 10 euro më shumë, për shkak se u zgjodh kompania Shpejtimi. Nga shkolla Sami Frashëri, ne kemi ngritë shqetësimet tona edhe te kryetari i komunës, duke i potencuar shkeljet rënë, për secilin duke i argumentuar me fakt. Shkolla Sami Frashëri është në Prishtinë, ekziston dokumentacioni, urdhoni shkoni dhe verifikoni nga viti 2008 deri në vitin 2016, me çfarë çmimi kanë udhëtu këta nxënës, sa kanë qenë oferta tjera. Edhe kush ka qenë fitues, edhe ku kanë shkuar në hotel. Dhe për të gjitha vitet e ke kompaninë Shpejtimi me çmimin më të shtrejtë mundshëm në Hotel Bonita. Dhe kjo është se kjo kompani kjo është për në Prishtinë ka marrë me çmim më të lartë se në komuna tjera. Cili është dallimi? Po kjo, shiko, tash më varet nga shkolla se sa përkatësisht nga përgjithësit e shkollës. Në anën tjetër, pronari i kompanisë Shpejtimi thotë se çdo gjë në këtë tender shkoi në rregull, ani pse nxënësit paguan shumë më shtrenjtë për të udhëtuar me kompaninë e tij. Se po ankohen do kompani këtu, për shembull, për Prishtinë, Fush Kosovë, që po thonë se e kanë më i shtrejtë dhe prapi ke fitu këtu tender. Po thash edhe më herët se i përket udhëzimit administrativ 2, thyet për 2016, pika 2, 15, kjo orë të përcakton që kriteret i bën edhe i përcakton këshilli drejtues i shkollës, këshilli i prindve, dhe asnjë mënyrë nuk e përcakton çmimi. Nuk është i kriteret çmimi, por gjithmonë po tham, po më duhet të përsëris prapë dhe njëra se është primore, akomodimi, është ushqimi. Diferenca në çmime ka pasur edhe në shkolla e komunat e tjera. Shembull, Gjimnazi Sami Frashëri në Prishtinë 94 euro, kompania Shpejtimi. Shkolla e mesme e lartë Ahmet Gashi në Prishtinë 90 euro, kompania Shpejtimi. Maturantët e PES 99 euro, kompania EIRZ Kajtors. Maturantët e Fush Kosovës 99 euro, kompania Shpejtimi. Shkolla e mesme e lartë Gjingazulli në Prishtinë 80 euro, kompania Shar Travel. Interesante, dallimet në çmime variojnë nga shkolla në shkollë e nga komuna në komunë. Siç rezulton nga hulumtimi ynë, në shumë prej rasteve ka kompani të cilat ofertojnë me çmime më të lira për të organizuar ekskursionet, por ato përjashtohen. Çmime më të lira pati të ofruara edhe në shkollat e mesme të Fush Kosovës, por tenderi u mor prej më të shtrenjtit. Apo thënë më shkurt, maturantët e Fush Kosovës paguan 25 euro më shtrenjt se sa oferta e kompanisë Sharp Travel.
por zyrtarët e shkollës e komunës thonë se çdo gjë ishte në rregull me këtë tender, ani pse nxënësit paguan 25 euro më shtrenjt. Cilën kompani keni udhëtuar dhe në cilën hotel jeni akomoduar në Shqipëri? Ne kemi udhëtuar me kompaninë Shpejtimi, dhe akomodimi ka qenë për 5 ditë, 5 bujtje të plota, në ditën e 6 ka qenë kthimi, ne kemi qenë në kompleksin Bonita. Pse është përzgjedhur kjo kompani pasi që çmimi i saj ka qenë më i lartë se disa kompani tjera? Po çmimi i saj ka qenë prapërsisht i njëjtë gati edhe si kompani tjera. Pse ka qenë më i lartë? Ne kemi pasur se çmimin 90, 95, 98, 100, 103, 105, këtu kanë qenë ofertat e ofruara nga kompanitë. Po është çështja e akomodimit edhe sistemimit të nxënësve. Ne zakonisht kur vendosëm këto me këshillin e shkollës, gjithmonë me këshillin e shkollës, asnjëherë vetë, ne e marrëm tri elemente kryesore, janë siguria e fëmijëve, është akomodimi, bujtja, fjetja ku ndodh, si çështje që është shumë rëndësi për neve, edhe vitale, edhe çështja e ushqimit. Aty kanë më bë 5 bujtje, rëndësi për neve është ajo pagesë të arsyetohet me qëndrimin e tyre 5 ditor në Republikën e Shqipërisë. Sipas asaj që na tha drejtori, çdo gjë ishte në rregull me tenderin, ani pse nxënësit paguan 25 euro më shtrenjt. Zyrtarët e drejtorisë komunale të arsimit në këtë komunë nuk deshën të intervistoheshin para kamerës, duke na dhënë një përgjigje me shkrim. Këshilli i shkollës ka vendosur për ndërmarrjen e Shpejtimit Suarek me shumë prej 100 euro për nxënës maturant. Ka pasur disa oferta me çmime prej 75 deri në 107 euro. Këshilli i shkollës në përbërje të plot ka vendosur unanimisht për në të Shpejtimit Suarek. Nuk është prioritare çmimi më i ulët për çmimi i arsyeshëm. Pse keni pagu ka 100 euro kur ka pas mundësi me pagu më lirë? A ju kanë njoftu juve dikush që ka pas edhe kompani që kanë ofru çmime më të lira? Realisht neve të sinzansa nuk kemi qenë njoftun për menyt dhe programet oferta që i kanë ofru kompanit e tjera, po me qatë qmim që neve kemi ofru, kemi pas realisht shumë tamon qmim nivel dhe oferta ka qenë nivel. Do me thonë gjithë ka qenë regull, ja ka vlejt që i kemi pagu 100 euro, po realisht nuk e kemi ditë për ofertat e tjera cilat kanë qenë. Si që rezulton nga ulumtimi ju, njëra nga arsyet kryesore, pse tenderet me çmime më të lartë fitojnë, është kontrata të cilën paraprakisht kompanitë e nënshkruajnë me hotelin Bonita në Durrës. U desh të udhëtojmë deri në Durrës për të zgjidhur dilemën nëse është ky hotel, arsyeja e arritjes dhe variacioneve të çmimeve në Kosovë. Përgjigja është interesante. Në këtë hotel, për secilin nxënës gjatë shtatorit dhe tetorit, kompanitë paguajnë nga 11 euro apo 55 euro, çmimet janë të ngjashme edhe në hotele tjera nga 10 deri në 11 euro. Për të rrudhimin, diferencat në çmimin nga tenderët nuk kanë shpjegim nga pronari i Bonitës. Sa është çmimi për një maturant, akomodimi i tij me gjithë këto kushte që po na i përmend? Çmimi për maturant nuk përcaktohet, por është një çmim në grup në total, është 11 euro për person pa asnjë gratis, domethënë përfshihet komplet kompania. Ose nëse është një çmim i veçantë, pastaj është 13 euro për maturant, domethënë po hiqet një pjesë, një përqindje e çysh bëhet dallimi i kësaj për grupe, diku 11, diku 13. Jo, nuk ka asaj fikse, domethënë për gjitha grupet është çmimi është i njëjtë. Po çmimi përfundimtar është 11 euro për gjithë ekipin. Pse në Kosovë është dikun është më lirë dhe dikun më shtrejt, kur edhe me artë e Bonita, disa shkolla kanë çmimin më shtrejt? Unë besoj që kjo është një politikë kompanive, çmimi pak më shumë, se në hotel çmimi është fiks. Kompanitë pastaj lëvizin me normat e veta dhe varet sa e fuqishme është kompania, si ka autobuzat e vet ose i merr me qira, ose norma fitimi sa ata mendojnë. Nëse ata mendojnë domethënë që kanë autobuzat vetë, norma fitimi më të ulët, mund ta ulin atje çmimin. Kurse për këtu çmimi është fiks dhe është i njëjtë për çdo grup që vjen, ndaj nga Maqedonia, ndaj nga Preshevë, ndaj nga Kosova. Domethënë çmimi është fiks i pandryshuar. Domethënë Bonita nuk ndryshon çmime. Interesante, sipas kësaj për llogaritje çdo shkollë e cila dërgon nxënësit në Bonita paguan shumën e njëjtë, por siç e pam nga llogaritja çmimet në Kosovë varion nga shkolla në shkollë. Apo thënë më mirë, nga pazari në pazar. Çmimet për fjetje duket se janë parafërsisht të njëjta në hotelet e tjera të Durrësit. Në Prishtinë ka filluar qysh 15 vjet ky avaz. I favorizohen disa kompani. Nxirret një tender i cili bosht i para pregatitur për diken.
Po qysh nxirret një tender me çmimin më të lartë kur po thuni që kushton 10 euro për një nxënës? Ajo është pyetje që duhet ju bëhet atyre që e votojnë edhe ata që janë përgjegjës për ta përcjell. Duke ne kemi bërë disa ankesa edhe në prokurori. Dhe ata na kanë thënë se ata janë mjetet e tyre dhe ata mund të bëjnë çka dojnë me mjetet e veta. Kur na tha që përgatitet tenderi për njerëz të caktuar, kush janë ta njerëz po kanë përgatitet tenderi? Për shembull në Prishtinë kemi një agjencion e cila i merr. Kush është kë? Ajo agjencioni shpëtimi. Ajo është nuk ka lidhje çfarë çmimi ka. Ne kemi qenë për shembull me një çmim 80 euro, 84 euro, ai ka qenë 120, 125. Por dallimet në çmime arsyetohen me lehtësi nga pronarët e kompanive. Ata thjesht e quajnë çështje biznesi e konkurrence, faktin se disa nxënës paguajnë më shtrenjtë e disa më lirë për shërbimin e njëjtë. Për dy shkolla të kryeqytetit, kompania shpëtimi me akomodim në hotelin e njëjtë ATO Bonita ka dhënë çmime të ndryshme. Gjimnazi Sami Frashi në Prishtinë 94 euro, ndërsa shkolla e mesme Ahmet Gashi në Prishtinë 90 euro për nxënës. Po kompania nuk ka aplikume çmimin e njëjtë për hotelin Bonita në për gjitha komunat. Pse ndodhë kjo punë? Ka diferencë çmimesh? Nuk ka diferencë çmime në hotel Bonita, çmimet janë prafësisht e njëjta. Ne kemi aplikume në shkollë tjetër në Prishtinë, është nga Zull, por nuk kemi aplikume për hotel Bonitën. Arsyeja kësaj është ajo nuk ka dosh në atë hotel me shku, pasi që problemet janë të saj, nuk e dim ne, edhe për ato çmime është dikon pak lënë ndryshimi vogël. Zotri Vesela, e ka ndërhyrje politike në krejt këtë proces? Asnjë mënyrë nuk ka ndërhyrje politike, neve nuk na intereson politika, neve na intereson përkushtimi i punës, sinqeritetin punë, mbi të gjitha moralin e punë dhe në aktivitetet që ne e bëjmë me punën që mirëmi, ndërsa partit politike nuk na intereson. Po ju keni një deputete familjare? Po, unë kam besën time, të mburën me tonë që e kam besë, si që duhet të mburëni edhe ju si gazetar dhe gjenerata e re e Kosovës, pasi që ajo është dhe me gjithë mundin e vetë ka sakrifikuar dhe do të sakrifikoj prapë për zhvillimin e demokracisë në Kosovë. Kush është kjo, për cilën parti është deputet? Ajo është deputet nga rrota e PDK-s. Mbi 2 milion euro shpenzohen në organizimin e ekskurzioneve të maturantëve në Shqipëri. Hulumtimi i Drejtësia në Kosovë zbulon se dallime në çmime në mes të shkollave e po ashtu fakte interesante të cilat dëshmojnë se kompanitë turistike kanë lidhje me njerëz të politikës ose janë të afër me njerëz me ndikim. Siç u tha edhe më lart, në hotelet e Durrësit kompanitë paguajnë një çmim të njëjtë për secilin nxënës, ndërsa tek ne në Kosovë çmimet variojnë varësisht nga pazaret dhe marrëveshjet. U ka dëshirë që edhe në Kosovë edhe prindrit edhe krejt jenë të informuar, domethënë edhe me këtë mision, po edhe me Bonitën, edhe me këto, domethënë edhe ata pavarësisht ata i dinë edhe ku i sjellin edhe fëmijët e tyre se për një përvojë shumë gjatë. A kanë drejt me kont informuar print edhe me kompani të cilat po i gjobisin me çmime më të larta? Unë nuk e besoj, domethënë që me këto çmime që vinë në zonat e Bonitës është një çmim shumë i lartë. Për mendimin tim është çmimi minimum. Jo vetëm për Bonitën, po flasim për gjitha ku ka diferencë deri 25 euro në çmim. Çmimi 25 euro në diferencë ju mund t'i vreni po t'i vizitoni hotelet e tjera ku janë. Po e njëjta kompaninë, hotelin e njëjtë ka dallime. Për shembull te Bonita. Kompania shpëtimi ka dallime në çmim me aplikimin me një shkollë tjetër, pe një shkollë tjetër. Pse ndodh kjo punë? Jo. Nuk ndodh me në Bonit me pas dallime të çmimeve të mëlla. Po ndodh në ofertat që hapen në Kosovë. Po ajo nuk është në ofertë në Bonit. Është në ofertë në hotel tjetër. Normalisht nuk... për hotelin e njëjtë po flasim. Unë s'kam informacion, po megjithatë thash në Bonit paguhet i njëjti çmim. Do të thonë nuk ka rëndësi. Këtë lloj mund t'ja konformojnë të gjitha agjencitë në Kosovë që i binë në zonën e Bonit. Unë jam në institucion privat, nuk kam lidhje fare, do të thonë me këto dhe për mua më intereson puna, shërbimi, siguria, edhe normalisht unë do të marrë çmimin për këto shërbime. Kompanitë në Kosovë, Maqedoni ose në Preshev, ato lëvizin me normat e fitimit të tyre. Për mua si kompleks, ata mund të marrin edhe pa pagesë, të unë janë detyruar të bëjnë pagesën. Edhe nuk del një kompani që të thotë që në Bonitë ka çmime ndryshme. Akuza e dyshime për kurdisjet e tenderve për ekskurzionet ka edhe në qytetin e Pejës.
Kompania Air Zekaj Turs, e cila ka fituar tenderin në këtë komun, është akuzuar për lidhje me lidhjen demokratike të Kosovës, e cila qeveris me këtë komun. Pasi që njërin nga familjarët e pronarit të kësaj kompanie, Faruk Zekaj, është antari kryërsisë së LDK-s në Pej, dhe një familjar tjetër, Faik Zekaj, zyrtar komunal në komunën e Pejës. A keni ofertu këtë vit ju? Ne kemi ofertu, këtë vit është treta herë që ofertojmë. A keni fitu? Edhe jo, nuk kemi fitu. Ka fitu kompania që dhe ka qenë ma 7 me qmim. Aja ka afru qmimi 99 euro për person, kurse na kemi pos 85 euro për person. Po pse ati që ka koha i ma shumë se ju? Mu më duke të ahoj këtu jenë pytje edhe lidhët partijake edhe... Qëfar lidhës partijake me kanë po? Po si s'dijet tash në komunën tonë, zëtri Faruk Zekaj është antari kryesis LDK-s, Lavi ti është Faik Zekaj, ai është i punësuar në departamentin e departamentin e për rini, kulturë dhe sport. Mu më duket kjo është arsye se nuk është e mundur një kompani të jetë më shtrenjtë dhe të jetë me kushte më të dobta të përfundoj tenderat. Jo vetëm se vjet, domethënë, po që 3 vite me radhë për çka hi, domethënë, LDK-ja në pushtet në këtë komunë. Oferta jonë ka qenë 80 euro. Ka fitue ofertu si majstrajt prej 99 euro me 10% gratis. Pse ka ndohë kjo? Këto e din zyrtarët komunal. Ne kemi apliku edhe vitin e kalum edhe par vjet, po që 3 vjet e njëta firmë e mërë të ndjerën. Pse? Pse po ndohë kështu? Po sigurisht lidhet që kanë me zyrtarët komunal. I kontaktuar nga ekipi i drejtësia në Kosovë, Faik Zekaj, zyrtar komunal në drejtorinë e kulturës në komunën e Pejës, na tha se është vetëm familjar, por jo edhe bashkëpronar i kësaj kompanie. Unë jam familjar i pronarit të firmës Air Zekaj Turs, mirë po nuk jam bashkëpronar. Jam zyrtar komunal, si qenë edhe mbi 300 të tjerë, dhe si pas ka mundur, unë të ndikoj në këtë proces që ju po e potencioni. Ne kemi provuar ta kontaktojmë edhe Faruk Zekaj, vëllain tjetër të Faikut, mirëpo ai nuk është lajmëruar në telefon, numrin e cilit na e kanë dhënë familjarët e tij. Për ta vërtetuar se Faruku është antar kryesie i LDK-s, qysh po pretendojnë disa firma në Pej, e pyetëm Engelbert Zefaj, sekretarin e LDK-s në Pej, i cili e konfirmoi një gjë të tillë. Faruku është antar i kryesisë së LDK-s në Pej. Ai ka punën e tij dhe përveç se është familjar i pronarit të kompanisë, nuk ka lidhje tjetër me kompaninë. Me sa di unë, Air Zekaj Turs udhëhiqet nga Ademi, me një vëlla tjetër të Farukut. Pronarët e Air Zekaj Turs nuk kanë dashur të flasin para kamerës, duke preferuar që përgjigjet e tyre t'i ofrojnë me shkrim. Ata nuk u përgjigjen në pyetjen tonë për lidhjet e tyre të mundshme me LDK-n e Pejës. Arsyeja kryesore janë dokumentet e kompletuara, kontrata me hotele dhe certifikatat e ushqimit të lëshuar nga Ministria për hotelet e kontraktuara. Data e caktuar dhe vendimet e këshillit të shkollave, çmimi nuk ka qenë më i lartë për më i favorshëm për shumë arsye, autobus dhe shofer të mjaftueshëm, duke ofruar edhe 10% zbritje që drejtorët e shkollave dhe përfaqësuesit e këshillit drejtues të shkollave përkatëse e kanë vlerësuar si mundësi që edhe nxënësit që nuk i kanë kushtet materiale të udhtojnë, si dhe mësimdhënësit kujdestar të klasave që duhet të jenë patjetër pjesë e ekskursionit. Në komunën e Pejës thonë se ekskurzionet e tyre ishin në rregull dhe se nuk kishte asnjë keqpërdorim, ani pse tenderi u fitua nga kompania e familjarëve të zyrtarëve të LDK-s. Fituesi ka qenë Air Zekaj Turs me 99.10% zbritje. Në rastin ton, drejtor të shkollave dhe këshilli drejtues apo përfaqësues e këshillit drejtues shkollës i kanë dhënë përparësi dhe kanë përzier Air Zekaj Turs për shkak të ofertës 10% zbritje. Në cilën ofertë, domethënë, edhe një numër mjaft i konsiderueshëm dhe i mirë i mësimdhënësave dhe i nxënësave mund të shkojnë pa pagesë. Pse është vendosur për kompaninë më të shtrenjtë? Kjo tash është janë parat e nxënësave, edhe janë parat e prindve. Shkolla edhe përfaqësuesi këshillit drejtues shkollës vendosin cilën kompani aty në konvenon për me marrë. A ka lidhje partijake në këtë ofertë? Nuk më komentu në këtu se nuk është kompetenca e mja ka lidhje. Po është vite me radhë vetëm kjo kompani? Po kjo e ka marrë se kjo e ka pas ofertën më matë mira. Kështu kanë vendosë shkolla për pas përfaqësuesi drejtues shkollës. Po jo matë mira, pëse matë shtrejta. Po nuk do me thonë jo gjithmonë oferta me e lire e fitan. Nuk është kësikur procedura prokurimit. Na e kem një ullëzim i cili thëtë qartë që dy antarë janë prej shkollës.
Ata vendosin sa... Pa jëm pyt ata, jëm pyt prindrit ose këshillat e nxënësve. Unë s'pyll sharova ma herët. Masi që po përmbyllja e shurtimit dokumentacionit, unë e kam kërku që pronar të agjencionit ma liru salën edhe me nejt vetëm drejtor të shkollës profesorës dhe këshillit drejtues, ata që i kanë caktu. Po pse bashkë kjo kompani kur ka gjithë këto lidhje me LDK-n edhe me komunën e Pejës? A ka konflikt interesi këtu? Jo, s'ka konflikt interesi. Po pse është më e shtrejt për atëherë? Unë prap thash, për drejtues, këshillit drejtues i shkollës edhe drejtori i shkollës i zgjidh kompaninë. Jon parat private të nxënësave. Ata i japin parat. Unë i japin nxënësat pse drejtoria nuk i mbron ata nxënësa, po i lënë me shkumë me 100 mijë lekë. Po shkolla vendos, shkolla ka autonomi për me vendos, sepse këshilli drejtues i shkollës nuk jau keni lënë shkollave. Po shkollave jau kemi lënë. Na vetëm e kemi bë hapin këtu. Absolut shkollat kanë vendos. Nëse unë kisha thënë që fiton Zeka, ata nuk ishin kon, ata i kanë dy vota, unë kam një. A duhet me kanë në LDK që është po pretendojnë këto parti tjera për me martë në dërmpej? Jo, nuk duhet me kanë LDK. O pse që laj këtë Zeka i bashkë këto lidhje tafërta me LDK-n? Une nuk duhet me komentua... Masi e kanë në shmimin ma të shtetë. Une nuk duhet me komentua ne a ka lidhje me LDK a nuk ka. Në basë të zimit administrativ, në basë vendosis drejtorit shkollës, përfaqësuesit këshillit drejtues, ata kanë vendosë për Zekaj. Mbi 2 milion euro shpenzohen në organizimin e ekskursioneve të maturantëve në Shqipëri. Ulumtimi i drejtësia në Kosovë zbulon se dallime në çmime në mes të shkollave e po ashtu fakte interesante të cilat dëshmojnë se kompani turistike kanë lidhje me njerëz të politikës ose janë të afër me njerëz me ndikim. Ulumtimi zbuloi se çmimet në hotelet të Durrësit janë të njëjta, ndërsa ato variojnë nga shkolla në shkollë e nga komuna në komunë, varësisht nga pazaret. Drejtoresha e drejtorisë komunale të arsimit në Prishtinë, Arbrije Nagavci, thotë se është e pakënaqur me mënyrën se si u organizuan ekskursionet, por ajo ndihet e pafuqishme për t'i ndërprerë. Po kjo zhurma që po krijohet, jo çmimi më i shtrejt, jo me një shkollë caktuar, për shembull rasti i gjimnazit Sami Frashëri që vite caktuar shkon me të njëjtën kompani, edhe pse ajo oferton me çmimin më të shtrejt. Po, çështja e çmimit ka qenë e mënyrës gjithsesi organizimit ka qenë shqetësues edhe për ne si drejtori e arsimit. Jemi mundu, konform kompetencave tona, që të jemi korrekt në hapje të ofertave, kemi ftu edhe përfaqësues të nxënësve. Personalisht nuk kam marr pjesë, por kam marr pjesë një zyrtar i drejtorisë arsimit, i cili ka qenë i deleguar, domethënë nga ana jon, sipas udhëzimit administrativ. Dhe vitin e kalur kemi njoftu edhe organizatat e shoqërisë civile që të marrin pjesë në hapje të ofertave. Megjithatë, pothuaj se në të gjitha rastet vendimi është marrë nga dy anëtarët nga shkolla, gjithsesi nga drejtori i shkollës dhe nga kryetari i këshillit drejtues. Kemi pas raste që i kemi përcjell, për shembull e njëjta kompani, për të njëjtat kushte në të njëjtin hotel, në dy shkolla të ndryshme, ka ofertuar me çmime të ndryshme. Në njërin me një çmim të lartë, në tjetrin me një çmim më të ulët. Maturantët e gjimnazit Sami Frashëri kanë paguar shumën prej 94 euro, 4 euro më shumë se maturantët e shkollës tjetër Ahmet Gashi, të cilët gjithashtu kishin udhëtuar me kompaninë shpejtimi dhe ishin akomoduar në hotelin Bonita. Drejtori i gjimnazit Sami Frashëri theksoi se nuk i ka interesuar çmimi, por kushtet më të mira. Ato nuk janë çështje që neve na interesojnë si shkollë. Thashë edhe një herë, neve si shkollë na intereson siguria dhe cilësia e shkurrjes. A është 100 euro, a është 150 euro, a është 120 euro? Është çështje që përcaktojnë, kemi pas edhe nxënës, kemi pas edhe prind, është edhe drejtori. Dhe normalisht se drejtori çdo herë jep preferencat aty ku është siguria më e mirë. Drejtoresha Nagavci lidhur me procesin e ekskursionit në fase e ka njëftuar edhe kryetarin Shpend Ahmetin dhe ka kërkuar nga ai auditim të përgjithshëm të shkollave në Prishtinë. Pse ndodh kjo? Tani, unë nuk mund të paragjykoj, po mendoj se nuk është në regull dhe me qenë se kemi pranu edhe ankesa nga ofertues të cilet kanë qenë më të lirë në çmim, por është vendosë për dikën tjetër, unë kam kërkuar edhe nga kryetari i komunës, dhe më tonë e kom njëftu me rastin, dhe do të bëhet auditimi këtyre shkollave, mënyrë që të trajtohet në aspekt profesional, sepse i te kalon kompetencat e mia. Shikues të nderuar, e pamë se si në komunat tona nuk ka rregull në organizimin e ekskursioneve, po ashtu, maturantët paguajnë diku më shtrejt e diku më lirë për udhëtimet në Shqipëri. I mbetet prokurorisë së shtetit të hetoj për pretendimet për afera korruptive në këtë drejtim. Ne kaq kishim për sonte.
Ju vazhdoni të na shkruani në kallzo.com. Unë tani Bylë, me rubrikën Policia dhe deri të premte në ardhshme nga unë Krishni Gashi. Mos e shkeni ligjin. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Jemi prej drejtërisë centrore të timit trafikimit me narkotik. Njësi tona drejtërisë pas një hetimit një mujore ma tepër, lidhe me një informat besushme. Kemi onë përfundim se personat e cikur të mire me trafikimin e narkotikve. Sot me orë njësë të gjykatës procedurës para prake pej, kemi krye kontrolën e shtepive të dyshurve. Këtu është një pjesë e dëshmive, pra e substancës silendës narkotike. Pra këtu është, që mund të asheni vesh një pjesë një sasi ka qene kompletume, kurse sasia tjetër është në dhomen tjetër, cilën tani do të shkojmë të shqyqojmë. Makine cila ka shërby për presimin dhe kompletimin e, subito pasi që është ndonë në kilogram, për me qenë ma le transportimin në vendet tjera.